Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm. Përshëndetje, sot do të përgatisim taf me makarona dhe me mish pule. Për këtë recetë na duhen një pako makarona të pazira, tub mundësisht, gjysëm kilogram spinaq të cilën e kemi larë dhe e kemi prerë, na duhet majdanos, koper, 4 kokra vezë, një gjoks pule, na duhet 1 liter qumësht, djatë kashkavalli grirë, kripë, armoskat dhe vaj ulliri. Si fillim, do të marrim makaronat, do t'i shtrojmë në tavën tonë të cilën do t'a lyem me vaj. Hedhim spinaqin të cilën e kemi shtypur pak me kripë mbi makaronat. Kështu si qishim pra makaronat, të pazdjera do t'i shtrojmë në tavën në qelqit me pak vaj, si për i shtrojmë spinaqin të cilën e kemi përzdjerë me pak kryp, dhe do t'i hedhim gjoksen e pulës, e kemi zdjerë dhe kemi bërë kubik të vegjel. Kjo është një recetë e shpejt të cilën mund t'a përgatisni për dreka apo për darka. I hedhim edhe pak erëza majdanos edhe koper. Në një enë tjetër do të përzdjejmë vezët, do rajmë 4 kokra vezë. Vezët i rajmë me pak kripë. Tek vezët do të shtojmë edhe qumështin. Shtojmë sipër tek spinaqi dhe pak vaj ulliri. Tek qumështi do të hedhim edhe pak armoskat të grirë. Mbi mishin e pulës tani do të shtojmë pak djatë kaçkavall të grirë. Këtu tani do të shtojmë qumështin me vezë që kemi përgatitur vetë. Qumështi në këtë rast do të bëjë zgjerjen e makaronave dhe veza gjithashtu do të shërbejë që të bëhet kjo tavë më kompakte. Sipër do t'i shtojmë edhe pak gjalp, sepse kjo recetë nuk ka yndyrë. Në këtë mënyrë gjalpi do t'i japë shije tavës. Dhe gjatë pjekjes spinaqi do të lëshojë lëngun e vet dhe makaronat të jeni të sigurt që do të zihen. Dhe kjo do të dalë një tavë shumë e shijshme. E fusim për të pjekur në temperaturë 180 gradë për gati 30-40 minuta. Këto janë dhe makaronat në furë që kemi përgatitur me mish, pule dhe spinaq. Juftojmë të nëndishni në faqen tonë në Facebook, Gatuaj Shëndetshëm. Dhe mos harroni të në bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.